Pas një gjarje së rënd në laqë, opozita ka lëshuar alarmin se provat po manipulohen për të shpëtuar deputetin socialist Armando Prenga. Në një postim në rjetin social Facebook, kretari partijës demokratike Luz Zimbasha, e ka cilësuar tronditës lajmin se deputeti Sharku të Lejës ka plagosur 4 persona brënda ambienteve të komisariatit policisë. Me urdër të Edi Ramës dhe ministrit të ti të, të drogës, Saimir Tahiri, policia ka vendosur një shtetë rëthim të vërtet të ekspitali dhe ka nisur manipulimin e provave dhe dëshmitarve që të mbulojnë gjarjen largimi kriminelve nga kuvendi dhe i qeveria më urgent se kur. Të njëtë atë akuza për manipulim të provave ka lëshuar në rjetës sociale dhe ish kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha, për të cilin kjo është një krim shtetëror. Me urdër nga lartë po bëhet gjithë shka për të fshërur krimin e shëmtuar të deputetit vrasës, që falë që i shpëtoj, se me breshërit e ti vdekje prurse do të merte jetën e 4 qytetarve të pafajshëm, por jo në i kafene në një rrug të tiranës si Kostandini Partisë, por brënda në Komisariatin e Policisë Shtetit, të shëndruar në strofullën e qunave të krimit. Deputeti Armando Prenga ka qënë disa herë në qëndër të sulmeve të opozitës për shkak të konflikteve fizike që a i ka pasur me deputet partiz demokratika.